Squidward, ti duhet të shohësh për brenda. Jam I bindur se do të shohësh. Se çfar grupi mrekullueshëm mund të jemi ne. Të lutem, të lutem, të lutem mos ta lër tani. Nuk mund të lejoj që kjo të jetë përkulja jone e fundit. Jo, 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 kur mos hiq dorë. Kur mos hiq ti dorë. Që zoti kraps të mos falimentoj. Duhet të përveshi mangat. Nuk duhet që të heqi. Nuk e kuptova që në fillim se ky plan ishte I dështuar. Kur I afër Bob Sfongjerit, më bën keq për zemrën time. Dhe kjo së shas më e keqja. Supermarket, azile pleq, festa ditë lindjesh për fëmi. Kariera ime muzikore ka marrë fund tashmë. Heq dorë, është e kotë, heq dorë. Zoti Krabs, le të falimentoj, ndërsa unë heq dorë. Nuk e sheh, Zoti Krabs ka shumë nevoj për ndim. Ne jemi të lindur për suksesin e madh. Dhe unë dhe ti s'mund të pranojmë më pak. Unë I kam prentuar vetes të mos derdh lot. Këtu jashtë shumë ftohtë. Dhe me sa duket jam 400 milje larg shtëpis. Dhe këmbët më dhëmbin dhe kam frikë se tentakulat janë përkejsuar shumë. Duhet që të heqdor. Unë duhet heqdor, do të heqdor sot. Kjo është pjesa kur kthehem brapa edhe luaj. Kjo është pjesa kur unë grijem në kamp dhe luaj. Merë frymëtëm në mënyrë emocionale. Sepse unë flas me instrumentin tim.